Andaj mos ta morë mendja, as mos e le as një grinës me të mashtru. Kush do koth aj se ti munësh me shpëtu të Allahu pa namaz? Allahu Gjelle Gjelalu nuk e ka bodi në njëri për nga merë, mas i ka thonë, unë jam Allahi, ti e për nga merë. Fjallën e tre, shka e ka thonë, cila është? Unë jam Allahu, po të qoj për nga merë. Cila fjallën e tre? Falë namazin. Falë namazin. A ka mundësi dikujt me rrejt vetja se Allahu çdo pejgamber ja ban farz namazin fjalën e tretë, e ai pështon të Allahu pa namaz? Jo be hoxha, se nuk ka qashran që shpekalzon ti. E që shkana që shpekalzon ti, ja me nejt rahat blokshtime, me jetu me kitë zbavitjet, me kitë arktimet, edhe në fund me shkut e Zotin me Ibrahimin a.s. Ska mundësi. Që dhe të Allahu gjelluala? Shpëton a i cili falet, e fal namazin. Allahu gjellë namazin e ka bo e farz të të katë qijej. E ka ngrit Muhammed Samnal, ka thonë farz e ki namazin 5-10. Dhe se ka zbit në 5, në funi ka thonë shkot të jua 5 të une 5-10. Nuk e ndroj. Do më thonë ti kur i le 5 vakte 5-10 i kilon 5-10. Mendimi maj dopt për atë që ka e le namazin, cili jo ulemat kanë diskutu, ajë që s'falët, qka është? A musliman asa musliman? Mendimi maj dopt mes shumë mendimeve është maj dopti, shko ma dopti që kash. Kanë dhënë djetarët, aja është njeri ma gjunacar shka egzistop i muslimanve. Shko ma gjunacar se aje. Kjo mendimi maj dopt. Për matronin më stfolmi, ka thonë pejgamberi së sellem, ata shka s'falën, rinjallën me Firaonin, me Ebu Gjehlin. Qata mërmendja? Me dalë ditën e gjikimit, edhe qatin gatë me pas Ebu Gjehlin. Ka ka një sudha për në gjenet, me pas Firaonin, kriminelt mi pas nga të vetit. Andaj shiko puna e namazit është shumë e madhe në Kur'an. Pejgamberi alayhi salatu wasalam për namaz nuk ka toleru as një grimc. Një ditë prej ditëve ka qenë luftë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, luftën e Hendekut, dhe çashtu i ka ra puna, pun lufte. Pun lufte, pun jetë dhe ekzistence. Çashtu u ngushtu rrethi, ka ikë Kindia. Ka përëndu dielli pa e fali Kindijën. Pejgamberi alayhi salatu wasalam atë shumë është shqetësu dhe është mërzit. Ka thonë Allahu ja umbusht aty në varët zjarë, qish ma kanë hupi qinien. Njani ca i Kindia i kanë hup, dha i rira hatë, është lënë televizionin me plët komoditet. Saj nuk e din qka e prejtë të armët. A i me di se qka i ka përmëmtu Allahu gjellore prej alarmit dhe kërcnimit për ata qka e le namazin. Qish e hatë buke atë ujë rahat kur ti se falë namazin? Qish të batë ajo e mirë, ti e shfitzon një metin Allah dhe zbja se ishte. Qështë bëhë të mira, jo? Ska mundësi. Pa e falë namazin, ti ketë hami kje. Kur gjos le joti me prek? Pse? Po nuk ka e jotja kjo. Risku nuk ka e jotja, i ta qënë Allah u gjellivala. Qështë e bandë ti halal riskun, kur thoja hajja alë salati namaz. Hajja alë fela ti namaz. Andaj, thotë Allah u gjellivala, ka shpëtu a i cili, e përmendë emrin Allahut dhe falët. Falët. Pa namaz harroje, largoje nga lista që mundesh me shpëtue. Kallëzoj gjithë kujt që ka mundesh mi kallëzu. Bab, aq, kushëri, kallëzoj mos ja ban qefin. Se doktori kur ta ban qefin ai do me të mit. Doktori kur ta ban ti qefin ai do me të mit. Kur të kallëzon drejt, ti ke smuret madhe, edhe kur gjasa. Që shpa kur gjasa ti ki me dek, kur gjasa nuk ka thot. Ata do që ki doktor të mirë dhe atë keqen. Ndërsa cili është ai doktori i cili ta don të mirën? Thot diagnoza, thot kështu. Kështu i e, shka me të bane. Tani kena me këshirë që shme e zhjith punën, ama ti qështu i e. Ai cili nuk ka namaz, rëzikon me rëzikimin matë madhë shka e egziston. Pasetet të Allahu te bareke vë tjala, beltu thiru në lëhajate dunja. Ama problemi është se ju pedoni dunjajën ma shumë se akiretin. Kjo është problemi. Pse njani e le namazin? Kam punë o gjo, s'kam vaktune. Allahu Gjelluala e ka damarën e ti mangat se sa ishka e ka jetën. A i thot Allahu Gjelluala s'kam vakt. S'kam vakt, Allahu ti thot s'kam vakt. A i damarën ja ka në venja nal. Në venja nal. Dhe aja lo merët me s'kam vaktune, kam punë të moja me bo. Cilla punë është ma e madhe se Zoti jot. Cili drejtim është ma i madhe se Allahu te bare kjo e te ala. Thot Allahu Gjelluala, wal akhiratu khairun wa abqa. Ama dine se akhireti është ma e khajrit dhe jetë ma shumë, ma e ga, ma përgjithmon. Thetë Allahu te bareke ve teala,
inna hadha la fi suhuf al ula, këtë që të muhabete ja u kemi kallzu këtë pejgamberve që kanë ardhë, këtë pejgamberve ja u kemi kallzu suhufi Ibrahimeve, Musa dhe gjithashtu Ibrahimit edhe Musait alayhi salatu wassalam. Ale të ndëruar gjëmatik, kjo surë është surë e madhe, fillon me madhrim të Allahut, tregon për krijimin e Allahut, tregon se rruga e drejt është rrugë e ram pas të selekcion Allahut te bareke ve taala. Pasaj Allahu gjelena ka tregu se kjo jetë është shumë serioze, o fiton shumë, o humb shumë, dhe na e ka kazu pasaj si fitohet dhe si humbët. Na e lusë me Allahun të bare kjo vëtjala, që Zotë i unë gjelë gjelët na mundëson me qenë prea tërët sët e përmendin shumë Allahun të bare kjo vëtjala. Na banë Allahu gjelë prea tërët sët e falin namazin me respekt, e falin namazin me gjitha kushtet e tëre. Ata të zëtë nuk e falin namazin, Allahu a mundësof me falin namazin. Elus me Allahun te bareke ve teala, që Zoti i Onjëllë Xhelalu na mundson me kuptuar Kur'anin, me kuptuar hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.